Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe Shqipëria mbajnë premtime të dhëna një vit më parë gjatë vizitës historike të presidentit amerikan George Bush në Shqipëri. Në inaugurimin e qendrës ditore për gratë në maternitetin mbretëreshë Geraldine, ambasadori amerikan në Shqipëri John Withers deklaroi se kjo qendër është një premtim i mbajtur. President Bush did in fact make two promises. Presidenti Bush bëri dy premtime, që Shtetet e Bashkuara të Amerikës do të mbështesin arritjen e pavarësisë së Kosovës dhe kjo është realizuar, dhe Shtetet e Bashkuara do të bënin të gjithë përpjekjen e tyre për mbështetje të Shqipërisë për antarësimin në NATO, edhe kjo gjithashtu është realizuar. Por edhe ju i bët një premtim zonjës Bush, se pas një viti nga vizita e saj, ju do të ishit në gjendje të përuronit një qendër të re të kujdesit ditor për gratë, dhe kjo është realizuar. Presidenti im është një burr që e mban premtimin, edhe ju gjithashtu. Edhe dritori i spitalit obstetrik ginekologjik Halim Kosova, mikpritësi i zonjës së parë amerikane vitin e shkuar, u shpreh se kjo qendër është fal mbështetjes së dhënë nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Unë pata nderin dhe privilegjin të falenderoj zonjën e parë të Shtetit Bashkuar të Amerikës, Laura Bush, për ndihmën e çmuar. Falë kësaj ndihme dhe asaj asistence, ne sot po përpiqemi të krijojmë një model shërbimi shëndetësor. Qendra e reditore për gratë është financuar nga USAID dhe AMC. Ajo do t'jetë pika e pare kontaktit mes pacienteve dhe mjekve për përcaktimin e diagnozës dhe dhënjen e ndihmës së parë për nënat e reja dhe bebet e sapo lindura.